a lejohet leximi i Kur'anit duke mos e respektuar renditjen e tij? Assalamu alaikum wa rahmatullah. Kur jemi tek renditja e sureve, kaptinave të Kur'anit, a renditja është prej qiellit, respektivisht ashtu sikur i ka mësu pejgamberi alayhis salam shokët e tij, apo renditja ka ardhur në mënyrë të natyrshme? Sigurisht se renditja e kaptinave të Kur'anit, ashtu sikur sot ne lexojmë Kur'anin, është konform asaj radhitje që pejgamberi alayhis salam i inspiruar nga shpallja u ka mësu besimtarve, respektivisht shokëve të tij. Po e zëm nga argumentet që tregon se renditja ishte prej pejgamberit alayhis salam i frymzuar nga Allahu fuqiplot, është kur pejgamberi alayhis salam na flet për vlerën e kaptinës Bekara dhe Ali Imran, kur thot: lexoni ato dy sure të cilat janë dy lule të ndritura, të cilat sigurisht se do t'ju bëjnë ndërmjetësim nesër në ditën e Kiametit. Apo kemi argumentin tjetër kur pejgamberi alayhis salam kur ka fal namazet e bajrameve apo namazin e gjumas, në rekatin e parë dhe në rekatin e dytë saktësisht ka lexuar sure që përkojnë dhe përputhen me renditjen e sureve të Kur'anit siç janë, apo edhe argumenti i tretë që pejgamberi alayhis salam kur na ka porosit që t'i lexojmë lutjet e gjumit, na ka porosit të lexojmë Kul huwallahun, surën Felek edhe Nas, konform radhitjes e cila gjendet në Kur'an. Prandaj, radhitja dhe renditja e kaptinave sureve të Kur'anit është ajo çfarë është në Kur'anin famlar dhe ajo duhet të respektohet. Mirë po, nëse dikush gjatë leximit të Kur'anit në namaz e prish renditjen e kaptinave të sureve, po e zëm, e lexon surën Ali Imran në rekatin e parë, ajete nga kjo sure, e pastaj në rekatin e dytë nga kaptina Bekara. Renditja është që në rekatin e parë të lexohet nga Bekara, në rekatin e dytë nga Ali Imran. Të gjithë dietarët, sikur thotë edhe Ibn Battali në komentin e Buhariut, janë të mendimit se namazi është i saktë. Namazi nuk prishet, mirë po, është mirë që edhe gjatë leximit të Kur'anit, gjatë namazit, të respektohet renditja dhe radhitja e sureve të Kur'anit famlart. E njëjta është edhe për ajetet. Edhe renditja dhe radhitja e ajeteve të respektohet duke filluar nga rekati i parë ashtu edhe nga rekati i dytë. Nëse nuk respektohet radhitja dhe renditja, atëherë kjo është një vepër e papëlqyer që ulemaja i thojnë mekruh. Qofshit nën mbrojtjen e Allahut fuqiplot.